Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Të nderuar dëgjues dhe shikues, jeni me emisionin ton në prag të iftarit, program i realizuar nga Miftinia e Shkupit, që mund ta ndiqni edhe në valët e Radio Vatit, si dhe në kanalin zyrtar TV Miftinia në rrjete sociale. Ky program i përditshëm në atmosferën e muajit të bekuar të Ramazanit synon të frymëzoj zemrat tona nëpërmjet rrëfimeve nga jeta e sahabëve. Sonte në studio me mua është mualimja e nderuar Rejhane Hoxha, mualime në Xhamin Dudije të fshatit Rashqe, të cilën do të bisedojmë rreth temës Ummu Selemeja radhiyallahu anha. Mirëserdhët e nderuar në studio. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta. Mualime e nderuar, çka mund të flisni në lidhje me këtë temë? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderime dhe lavdrimet i takojnë vetëm Allahut Dhu Xhelal, ndërsa salavatet dhe selamet ja dërgojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët janë pasues së tij deri në ditën e gjykimit. S'ka dyshim se trajtimi i temave apo historive të jetës së bashkëshortëve të Muhamedit alayhi salam nuk i përket vetëm fushës së historisë islame, por i përket edhe asaj të edukimit moral dhe formimit shoqëror. Kur bëjmë analizimin e jetës së atyre, nuk është kthim prapa historisë, por është një rikthim të burimet autentike, nga se transmetimi i dijes që kanë bërë ata besimtare, ato nëna, ata të cilët e kanë mbajtur ummetin dhe e kanë edukuar një shoqëri, na bën qartë dhe me dije nëse Islami e pozicionon gruan në një pozitë apo si një subjekt aktiv në ndërtimin e një shoqërie. E sidomos kur flasim për një figurë aq të çmuar si Ummu Seleme, e cila historia e saj na tregon se vlera dhe fuqia apo nderi i një gruaje matet me atë se çfarë lidhje ka me krijuesin e saj, me Allahun xhaleshanuhu, dhe jo në atë se çfarë opinioni e bota. Po mund të na përshkruani kush ishte Ummu Selemeja? Ummu Selemeja ishte një grua të cilën Allahu xhaleshanuhu përposa asaj që zgjodhi të jetë bashkëshorta apo grua e pejgamberit alayhis salam, atë njëkohësisht e zgjodhi që të jetë edhe nëna e besimtarëve, apo nëna e një umetit të tërë. Emri i saj ishte Hind bin Ebi Umeje, e cila ishte martuar me Abdul Esedin, të cilët ishin ndër të parët, të cilët e pranuan apo u bën i tharë së bashku me pejgamberin alayhis salam. Këta të dy, edhe Ummu Selemeja dhe Ebu Selemeja e morën këtë ofiq apo këtë llaqab për arsye se këta kishin një fëmijë, një djalë i cili quheshte Seleme, dhe për atë arsye këta e morën këtë epitet, nëna Ummu Seleme dhe babai Ebu Seleme. Dhe e cekëm edhe më herët që këto ishin një ndër muslimanët të parë të cilët e përqafuan fenë islame. Në një kohë e cila kogja ishte vështirë, një kohë e cila ishte kogja e torturueshme për ata njerëz të cilët ju përgjigjen thirrjes apo ftesës së pejgamberit alayhis salam. Kur mësuan pala e kurejshitëve se këta pranuan islamin, jo vetëm këta, po ka pasur edhe nga pala tjetër që kanë qenë i thartë të fesë islame. U zgjuan nga këmbë kurejshitët dhe filluan t'i torturojnë, t'i mundojnë me lloj-lloj torturash që kishin në disponim. Mirë, po kjo nuk i ndaloi ata dy, sepse këta ishin të këmbgulur, këta ishin të vendosur, të ishin të bindur se këta duhet ta ruajnë nderin e tyre, duhet ta ruajnë fenë e tyre, që të bashkangjiten kësaj feje dhe mos përulen asnjëherë dhe në asnjë moment. Atëherë pejgamberi alayhis salam kur pa torturën që u bështe muslimanëve në atë kohë, atëherë ju dha leje besimtarëve që të bëjnë migrimin. Ummu Selemeja me bashkëshortin e saj menduan që ta bëjnë një rrugtim, të largohen dhe ta bëjnë atë migrimin,
që ta mbrojnë fenë e tyre dhe të largohen nga tortura që vazhdimisht u bëjshin kurishitët. Mirë pa, këta nuk e menduan se ai rrugtimi i tyre do t'ishte i lehtë. Kishte sfidat e saja brenda. Por kjo shpërngulje nuk kaloi aq lehtë. Po. Ashtu pra siç menduan këta të dy. Çfarë ndodh në këtë shpërngulje? Pra, cila ishte ajo histori që na bën të kuptojmë personalitetin e Ummu Selemës? Po. Ashtu siç e cekëm edhe më herët, ashtu si e kishin paramenduar këta të dy se ndoshta si të shpërngulen prej atij vendi, prej Mekës, do dalin fitimtar, do të largohen prej torturave dhe gjithçka do shkojë ashtu siç i kishin planifikuar, por nuk ishte ashtu. Nuk doli ashtu sepse gjatë rrugës kur nisën këta të dy, dul familjarët e Ummu Selemës dhe ndaluan këtë në rrugë, e ndan nga bashkëshorti i saj. Mirë po në anën tjetër kur pan familjarët e bashkëshortit të saj se këta e ndaluan, ata ja morën edhe djalin, Seleman, e vogël, i cili ishte foshnjë. Dhe tani ta përballojmë një grua të vetme, e cila pa dëshirën e saj, i largohet me dhunë nga bashkëshorti i saj, po njëkohësisht ja marrin edhe foshnjën e saj të vogël, do thotë si ka mund të ngel ajo, apo në çfarë pozite, apo në çfarë mërzie ka mund të qenurit një grua apo një nën në atë pozitë që e lan ata. Mirë pa Allahu Xhelal na e bën me dije se çdo herë njeriu i cili ka vlera do të sprovohet. Ashtu siç kishte vlera Ummu Selemja, Zoti ja çoi sprov këtë pjesë. Do thotë një sprov e rëndë, ku ndoshta në ditën e sotshme çdo nën apo çdo grua mund ndoshta ta gjej veten në një ndër rastet e Ummu Selemës. Do thotë e vetme, e larguar prej bashkëshortit, e larguar prej familjes së saj dhe prap nuk u dorëzua. Do thotë kjo është një motivim dhe kjo është një shpresë për neve gratë, për neve femrat, sepse kjo nuk u dorëzua. Pse ja kishte dërguar Allahu Xhelal atë sprov, kjo nuk tha që unë tani do të vajtoj, unë tani do të vdes, për mua gjithçka do të përfundon, do të dorëzohen, do të largohen prej fesë, përkundrazi, kjo ishte këmbgulëse. Përkundrazi ishte kjo ajo e cila ishte vendosshme. Dhe kjo ishte aq shumë e përulur kundrejt Allahut Xhelal, aq shumë bënte dua kundrejt Allahut Xhelal që Zoti nuk e la pas zgjidhje. Dhe familjarët e saj u zbutën dhe e lejuan që kjo të merr rrugën me djalin e saj, ja kthyen që të shkon t'i bashkangjitet bashkëshortit të saj. Dhe tani ta imagjinojmë si tregojnë historiantë në historinë islame, thojnë që Ummu Selemja së bashku me fëmijën e saj ka bërë një rrugtim të gjatë sa 10 ditë ecje në këmbë. Do thot tani ne ta imagjinojmë një grua e vetme të merr një foshnjë në krah dhe të largohet duke mos e menduar rrezikun e rrugës, duke mos e menduar lodhjen, duke mos e menduar ato shkaqet e fatkeqësive që mund t'i ndodhen asaj si nën e vetmuar, ajo nuk i mendoi këto. Nuk i menduaj sepse kjo ishte shumë e bindur dhe ishte e vendosur që duhet të shkon tek bashkëshorti i saj sepse i duheshte. Pra qëllimin e ka patë fort, apo? Qëllimi ishte i fort dhe qëllimi ishte bindës që ajo të merr atë rrugë dhe t'i bashkangjitet bashkëshortit të saj. Dhe i arriti qëllimin. Dhe kjo është një motivim për ne që një grua e cila ka vendosmëri që të arrijë diçka, me të vërtetë ka për t'ja arrit. Nuk është që do të dështon. Po, gjithsesi. Ashtu siç arriti edhe Ummu Selemja. Mirë po kjo nuk ishte fundi historisë, sepse Ummu Selemja nuk i përfundoi kjo pjesë e sprovës vetëm në pjesën e migrimit. Sprova të rëndë të cilën e pasoi pas ishte dhe sprova e vdekjes së bashkëshortit. Do të thotë kur bashkëshorti i saj ishte një ndër burrat të cilët nuk mungonte në luftat që i realizonte pejgamberi alayhis salam. Mirë po pas luftës së Uhudit ai mori disa plagë të rënda, ku pas atyre plagëve ajo sëmua keq dhe vdiq. Tani ta imagjinojmë Ummu Selemën, një grua jo që u largua apo u distancua si më herët nga bashkëshorti që ndoshta i rrinte mendja se do të bashkohet, tani Allahu Xhelal ja bëri me dije se tani bashkim me atë në këtë dynja nuk do të ketë. Bashkimi i saj pritet vetëm në xhenet apo kur do dalmi para Allahut Xhelal. Mirë po edhe për këtë kjo nuk u mërzit. Edhe për këtë pjesë u tregua e fortë, u tregua grua besnike, u tregua një grua besimtare
në pikë së pari, besimtare e fuqishme, edhe besimtare e fort kundrejt asaj që Zoti kur cakton diçka që të na ndodh, ndeq koft ajo vdekje apo sëmundje apo lloj tjerash, atë duhet ta pranojmë. Pranoj ashtu si është. Dhe ashtu e pranoi Umu Selemia, si e pranoi duke bërë dua. Ajo vazhdimisht e bënte një dua dhe thoshte: o Zot, më kompenzo këtë fatkeqësinë time në diçka më të mirë dhe më të dobishme për mua. Kjo ishte ajo duaja që kjo vazhdimisht e bënte. Mirë, po kur e bënte këtë dua, zemra i saj i thoste: vall, a mund do të ketë njeri më të mirë se Ebu Selemia? Vall, a do të ketë njeri i cili do të më përmbush mua si grua, si femër, si bashkëshorte, më shumë se Ebu Selemia? Mirë, po Allahu xhelal nuk ja çoi poshtë edhe këtë lutje Umu Selemës, për të na vërtetuar neve se nëse jemi njerëz të cilët bëjmë dua, karshi Allahu xhelal, Zoti është i plot fuqishëm dhe jep aty ku kërkohet çdo herë. Duhet të jemi ne ata të cilët kërkojmë prej Allahu xhelal. Dhe epitetin apo dhuntin më të madhe që ja ofroi Allahu xhelal Umu Selemës ishte që e bëri bashkëshorte të Muhamedit alayhis salam. Pas asaj pjesës që e kaloi të mbajturit zi për bashkëshortin e saj, pat propozime për martesë sepse ishte grua e vetme, po ishte edhe me fëmijë të vegjël, të paramendoshti një grua të vetme pa burr, pa bashkëshort, me fëmijë të vegjël, po ishte në vend të huaj, do thotë ishte pas trehim, është kogja e vështirë. Po prap ishte kjo e vendosur, ishte ajo e cila bëste lutje çdo herë dhe Allahu xhelal ja bëri të mundur asaj që të bëhet bashkëshorte e Muhamedit alayhis salam. Përveç që e mori këtë epitet si bashkëshorte apo grua, ajo bë dhe nëna e njerëzimit. Do thot deri diku ishte ajo nëna e Selemës, tani u bë nëna e gjithë besimtarëve. Do thot një epitet i madh, një epitet fisnik, që ndoshta çdo grua do ta preferonte ta ketë këtë pjesë dhe të bëheshte pjesë e këtij emri, këtij epitetit. Edhe kjo u bë, do thot, nëna e besimtarëve apo nëna e një umeti të tërë. Dhe kjo ishte ajo pjesa që kjo pas gjithë këtyre sfidave që Allahu xhelal ja dërgoi kësaj gruaje fisnike, kjo ju përballua me bindje, me vendëshmëri dhe me besim kundrejt Allahut xhelal. Përveç asaj që njihet Umu Selemia që ka qenë si transmetuese shumë haditheve të pejgamberit alayhis salam, kjo ka qenë edhe një këshilltare shumë e mirë. Ku edhe këtë kemi si shembull në këtë ditë të sodit, se ndoshta dikush mund të thotë se një grua nuk mund të ketë këshilla të mira apo të dobishme. Ne këtë mund t'ja demonstrojmë, të kundërtën. Po si e demonstrojmë duke e treguar historinë e Umu Selemës. Ishte thot koha kur pejgamberi alayhis salam u deshte të bënte umrën dhe pas umrës duheshte që të largohen prej ihramit, të bëjnë qetjen e kokës dhe të bëjnë prerjen e thonjave ose të presin edhe kurban. Kur shkoi pejgamberi alayhis salam dhe po thot sahabëve, o shokët e mi, kështu është urdhëri që të largohemi prej ihramave, duhet të bëjmë qetjen e kokave, po duhet të bëjmë prerjen e thonjave, po dhe të bëhet prerja e kurbanave. Të gjithë sahabët heshtën, asnjëri nuk foli. Atëherë pejgamberi alayhis salam u mërzit. Ashtu i mërzitur u largua prej rrethit që ishte të shokëve të tij dhe shkoi tek tenda e vet. Kur u fut tek tenda e vet pejgamberi alayhis salam ishte aty brenda Umu Seleme. Kur e pa ajo në atë gjendje pejgamberin alayhis salam të mërzitur, i dëshpëruar, u habit dhe ju drejtua tha: ja Resulallah, o i dërguar i Zotit, ta për çfarë arsye je në këtë gjendje? Çfarë ka ndodhur se që i je aq shumë i mërzitur? Atëherë pejgamberi alayhis salam tha: o Umu Seleme, kështu thot më ka urdhëruar, thot i kam urdhëruar sahabët e mi që të lirohen prej ihramave, duhet që të bëjnë qetjen e kokave, të bëjnë prerjen e thonjave, të presin kurban. Mi po thot ata nuk më përgjigjen mua. Të gjithë thot heshtën, thot për Zotin thot unë kam frikë se Allahu do t'i dënon. Sepse thot çdo popull që Zoti i ka dërguar të dërguar pejgamber dhe ata kanë qenë të padëgjueshëm kundrejt atij, thot Zoti ka dënu. Thot për atë arsye thot unë frikësohem për sahabët, për shokët e mi se Zoti do t'i ndëshkon ata. Atëherë Umu Selemeja i tha të dërguarit të Allahut, i tha: o i dërguari i Zotit,
po si kur ti të shkosh tek sahabët dhe të fillosh ti i pari të bësh qetjen e kokës dhe të bësh prerjen e thonjëve, edhe ata kur të shohin se ti je i pari i cili e bën këtë gjë, dhe ato do të vrapojnë dhe do ta bëjnë të njëjtën gjë. Atëherë pejgamberi alayhis salam e mori këtë këshill të Ummu Selemës, se ishte problematik e madhe, ishte problematik pas zgjidhje. E mori këtë këshillën e një gruaje, e një femre, e një nën të fuqishme dhe të fortë, dhe shkoi tek sahabët e tij. Kur shkoi tek sahabët, filloi pejgamberi alayhis salam i pari që të bën qetjen e kokës. Kur pan sahabët se ai po bën i pari qetjen e kokës, gjithë filluan pas pejgamberit alayhis salam të bëjnë të njëjtat veprime. Dhe pejgamberi u gëzua te mase, sepse prej një problematikës të madhe, pas zgjidhje, u erdhi zgjidhja prej një mendimit të mençur, të dalluar për një gruaje siç ishte Ummu Selemeja. Dhe kjo na jep neve shkak dhe na jep një motiv, sepse një grua, pavarësisht asaj që mund të baj bara të rënda, mund të mbaj bara familjare, mund të baj bara si bashkëshorte e një familje, ajo në të njëjtën kohë mund të jetë edhe një këshilltare shumë e mirë dhe e dobishme për shoqërinë. Mualime e nderuar, çfarë mesazhi mund të marrim nga historia e Ummu Selemës? Dhe si fund nga jeta e Ummu Selemës e cekëm edhe më herët se kemi shumë të marrim prej kësaj. Po si ata pika kryesore që do të marrim prej kësaj Ummu Selemës është si pikë së pari, ne të mos dorëzohemi asnjëherë. Të marrim atë pjesë që mos mendojmë se Zoti në ka harruar. Mos i nënvlerësojmë duat, lutjet, ashtu siç bëri lutja Ummu Selemeja, të bëjmë lutje edhe ne. Sepse sinqeriteti, dashuria kundrejt krijuesit ton është ajo e cila e bën lidhjen të fortë dhe bëhet shkak ajo dua apo ajo lutje të pranohet prej anës Allahu xhelal. Dhe duhet ta marrim forcën prej saj, vendosshmërinë prej saj, dhe të bëhemi pjesë e vlerave të cilat nuk vdesin asnjëherë. Ashtu siç nuk vdiq kjo historia e Ummu Selemës, duke i rrëfyer historitë e saj të njëpasnjëshme, të bëhemi shembull edhe ne që të lëm historitë të cilat nuk vdesin asnjëherë. Inshallah. Allah ju shpërbleft të nderuara mualime për këtë elaborim të temës. Këtu po e përmbyllim emisionin në prag të iftarit, ku mysafire kishim mualimen Rejhane Hoxha. Deri në takimin e radhës, mirupafshim. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.